Mirëmbrëma të nderuar miq dhe mirë se keni ardhur në Glamour Zone edhe këtë të premte. Në fakt, kjo puntat do jetë tërësisht ndryshe nga si jeni mësuar. Ju për herë të parë do të kemi një lidhje me Skype. Jemi mësuar zakonisht që të ftuarit ti kemi të pranishëm në limuzinë, por djali në fjalë është një nga më të komentuarit e mediave shqiptare dhe për momentin ndodhet jashtë Shqipërisë. Bëhet fjalë për atë që mediat e kanë quajtur baroni i drogës. Fytyra e djallit shqiptar në Mosgaboj, shumë media të tjera. Në fakt, ai ka ardhur për herë të parë dhe ekskluzivisht ka vendosur të flasti për glamurin dhe të sqaroj se çfarë po ndodh në jetën e tij. Bëhet fjalë për Selamet Mehmetaj, është djali nga Tropoja i cili ka pushtuar të gjitha portalet botërore me kamerën e fshet që i është xhiruar përpara pak ditësh dhe është publikuar nga britanike Daily Mail. Ai sqaron sot për herë të parë profesionin e tij, faktin që është këngëtar, këtë dhe shumë të tjera. Selamet, përshëndes dhe të falenderoj që ke pranuar ftesën time për këtë rrëfim tëndin. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Bëhet qefi që e bëm të mundur ta shpjegojmë pak të drejtën e gjithë kësaj historie që ka ndodhur. Njihesh si The Devil ose ndryshe Djalli. Pse je veç shpallur kështu? Nuk ka të bëjë asgjë me drogën e çfarë flitet nga Daily Mail. Thjesht një shaka mes shokëve, pse është asgjë. Mediat kanë quajtur baroni drogës, madje ka patur edhe media greke që kanë shkruar për ty. Si e komenton ti këtë? Ajo ka dal nga ajo kamera e fshet, por të vërtetën do ju asqaroj tashi. Nuk ka të bëjë fare me baron droge apo ku dijon se çfarë flitet këto. Këto nuk janë, s'ka të bëjë fare me drogë apo me asgjë. Ajo ka qenë thjesht një kamerë që e kam kuptu që po më filmonte dhe thjesht i kam bërë një histori që deshja i. Ajo që unë dhe publiku shqiptar duam të dim është pjesa e kamerës fshet që bëri shumë buj, si ndodhi ajo? Tëshi, kur u takova me atë personin, a ishte gazetar, vurare se kishte një nga këto trikot me pula, edhe i parë se kishte kamera në fshejur aty, edhe në të njëjtën kohë se si jam kur u ktheva nga krahu i majt, pash dhe një person tjetër që po më filmonte. Unë thjesht nuk i vura re, u thjesht vazhdova i dhash atë që ai po shpresonte të merrte nga unë. Domethënë i thash një super shakat pa parë, që asnjë nga ato nuk janë të vërteta, u thjesht desha ta shty ato që unë e dija se çdo bënte ai me atë, se unë e pash kamerën, thjesht vazhdova duke i shpjeguar gjëra që janë as pak të vërteta. Por merrni natë normal se nuk është mirë kur dikush të filmon, sidomos kur ndërhyn privatësinë personale.
Tani në video që e kam parë unë, e kam parë publiku shqiptar, e kam parë edhe mediat botërore, ti ke thënë që një personi i ke prerë dy gishta. Si është e vërteta? Jo, ajo absolutisht nuk është e vërtet. Unë nuk i kam prerë gishtat asnjonit, as nuk kam godit asnjonin, as nuk kam rrahur asnjonin. Asnjë nga këto janë të vërteta. Unë atë histori, si që thash, e kam bo thjesht për t'i bo shefin atina, sepse e mora vërsa i po m'filmon të dhe thjesht t'ja leja të kupton të që okej, okay, i kam inzora një gjok t'i djale, a kupto, se a i këtë dënë të thjesht me kap një shkak për me raportu të Daily Mail për me shkatru jetë e një personi që s'ka fare lidhje me drogën as i gjahëm, normal jam gut pak, por desha thjesht Si i thojmë ne këtë, thjesht kja bullshit çdo gjë, domethënë vetëm që e parë se po më filmon ta, ato thjesht tash hajt, kja bëj një histori. Edhe ai e besoi gjithë, normal, edhe më ngacmoton e kuptova. Kush është ai person që del flet për këtë gjë në temë publike? Nuk këtë gjë nuk bën. Gjithashtu, a ke marr peng ndokënd ashtu siç e shprehur në video? Jo, absolutisht jo. Për kundrazi, unë jam kundër dhunës, edhe nuk i çmoj kur i dëgjoj këtë gjëra rrethit, por si që thash, thjesht umbusha i natë edhe me do e mos desha me, ja, desha t'ja them ati djali, gjitha të gjona, sepse aji beson të shdo gjo, qëpse t'i thu, flyturon gomarja, i do thote, okej, në regu, flyturon, se këtë pun ka. Të kuptojmë, gjithsesi e gjithë ideja ime është që të sqarojmë çdo gjë që ti ke thënë në atë video dhe të dim versionin tënd. Gjithashtu ke pohuar dhe ke folur me detaje për trafik të lëndëve narkotike. Këtë si e komenton, si është e vërteta? Po, me vërtet i kam dhënë ca detaje. Është një pjesë e një filmi që e ndjek dhe kam shumë qef. Edhe thjesht më erdhi në mend, do të thënë në atë moment më erdhi në kokë, do të t'ja them, do të thënë çdo detajet një filmi që ekziston, ja kam thënë Atina. Filmi që un po flas në atë video është Sharra në shqip ose The Saw që e kanë në anglisht. Do thënë ato gjona që ndodhin në video, ja thash. Normal U bo e madhe, nuk e mendova si do bëhet kaq e madhe, por në atë moment unë ndjeva sikur duhet të thjesht tallesha me atë djalë, sepse ai po cedon të privatësinë time, kështu që thash me që hynë kësaj pune, ta mbarojmë. Është pyetja, besoj që të gjithë ata që të njohin duan të ta bëjnë momentalisht, a je në kërkim nga policia? Jo, nuk kam pas asnjë problem nga policia, përkundërzi kam pyetur nëse jam kërkim ose ndonjë gjë, po asnjë nuk kam pas asnjë problem nga policia, do të thonë. S'ka asnjë çështje kundra meje, është thjesht një, siç e quajnë ata, trash talk, do të thonë, thjesht fjali kot, pa lidhje. Ti e ke thënë gjërat sipas versionit tënd, sipas të vërtetës tënde, ajo që ne duam të dim është çfarë pune bën ti në Angli? Unë jam hidraulik, punoj, kam kompaninë time, ndërtoj shtëpia, merë më shumë me hidraulikën, por ndërtoj edhe shtëpia. Kam ndërtu shumë shtëpia, i prishi, i rregulloj, ato i bëj të reja. Kjo është puna, një nga punët më të mira si kam dash, gjithmonë kam dash bëhem inxhinier gazi, që ka shumë vjet që e bëj këtë punë. Kam hapë edhe një kompani, kam shumë vjet që e kam hapë të ndrejtëm, që quhet Plumbing ALB Limited, ose Plumbing Alb Limited. E kam themelu vetë, jam drejtori asaj kompanije, që edhe sot e kam akoma ndërzim dhe e përdor për çdo ditë, punoj gjithë ditën me të, më kanë ajo është e vetëmja e ardhur që kam si maj familjen, është ajo kompani, Plumbing ALB Limited. Me gjitha të që të kryosh një kompani ndërtimi, nuk besë se është diçka e letë, kështu që ti me qëfar kapitali e njësë të këtë?
atë kompani normal si çdo person që ka lënë Shqipërinë dhe ka ardhur këtu për të punuar, unë mendova të hap kompaninë time. Nuk duhet në i lek për të hap kompaninë, maksimum i pagun sa kom pas paguitën 80 pound për aplikimin, edhe Company House ta jep thjesht të thotë se çfarë kompani e do, do të thonë ti zgjedh dhe emrin, edhe do të thonë nuk du këtë kompani, e qënë të Company House, Company House ta mirë ta pranon, edhe aty e mrapa e ke kompaninë të atë. Selamet, prej sa vitesh jeton në Angli? Unë jetoj prej 13 vitesh të shi. Ja, bo 13 vitesh e kam lënë Shqipërinë. Pra, në rastin tënd, kemi të bëjmë me një shqiptar me letra të rregullta? Po. Ajo që ka tërhequr shumë vëmendjen gjithashtu ka qenë edhe makina jote. Ke një makinë që ke thënë se kushton 50,000 pound. Si ke arritur ta blesh këtë makinë? Është e vërtet, kam thënë që kam, unë normal nuk po e mohoj, unë e kam atë makinë, se kam punu shumë për atë makinë, por normal si nuk është të njëta vlerë si kur e ke vlerë të re, edhe pasa vitesh normal si ka rënë vlera, por unë nuk kam mundur të blej gjithë makinën direkt, a kuptos, ku ti marrë 50,000 pound, si janë shumë, por si çdo shqiptar, normal edhe unë ta marrë kredi të blej atë makinë, normal si çdo i ri desha të kemi makinë të bukur, si që i kanë shokët e mi, edhe pse jo, thash ta marrë një kredi edhe në si tjerët, e mora dhe kështu, unë kam akoma kredi pa paguar, kam edhe një 20,000 pa pagu akoma. Që do të thot, nuk jam ai që e kam paraqit veten atë video. Është në gjithashtu, sepse qëllimi im është që të sqarojmë gjithçka që është thënë për ty dhe është diskutuar në media, është thënë që makina jote është pa targën e përparme. Pse është kjo zgjedhje? Sipas fjalëve që janë përhapur, ideja ka qenë që të jetë më e vështirë nga policia të të identifikojë, por ajo është pjesa e lojës. Dhe unë ja kam në bëti gazetarit. Nuk është e vërtet, absolutisht. E vetëmi moment kur unë kam heqë targën më përpara, ka qenë kur kena bënë ai foto për që, thjesht, pse jo, dhe e kam bërë. Ske drejtis, nuk të lejon shteti ku të hecësh pa targa. Nëse të shë shteti në rrugë pa targa, do të ndalojnë dhe do gjobitësh ose do të heqin pikë patent. Këtë e gjithë e di, që është, nërmë, ose nuk e di asë pse e ka hapat atë lajmë, se është akot. Në videon e publikuar nga Daily Mail, kemi parë edhe një Instagram të ndin me 12,000 ndjekës, ku u tha se ti reklamoje jetën të ndet të luksit. Ti bën një jetë luksi, apo bën një jetë të thjeshtë? Unë kam atë Instagram, se është Instagrami personal. Nuk është si bëj jetë luksi, u bëj një jetë si gjithë tjeret, nuk kam në gjë ma shumë se tjeret, unë punoj si gjithë tjeret, nuk është thjesht në Instagram gjithë bëjnë foto, gjithë hedhin një foto me një makinë luksi, ose mund tjetë e shokut, ose shoqës, ose kujdo, s'do të thotë që është e jotja, po kështë të bëj njerëzit, nëse hedhi foto, të njatë, jashtë si ka bo. Ma gjenë një person, shion shumë trallë që shkon ndërtim bësh, pis, bësh me boj e kështu edhe hedhë një foto. Nuk i hedhë nga, to hedhë një foto, të mirë një foto. Gjithë i bojnë thjesht, pse jo? Nuk do thotë si kanë një bojnë një jetë luksi ose një jetë matë mirë se tjere. Jo vetëm për të ditur dinamikën e jetës tënde, por edhe në anën njerëzore, të gjitha këto artikuj dhe fjalët që kanë qarkulluar për ty nga kamera e fshehtë që të është bërë, çfarë pasojash kanë lënë në imazhin edhe në jetën tënde? Po tashi Daily Mail e njohin gjithë bota, edhe tashi unë dal në rrugë, njerëzit më shohin sikur një kriminal, sikur kam vranë na njëri, ose sikur me vërtet kam prej gishta dikuj, si që thuhet në video, edhe shumë e zorshme, dal rrugës edhe më shohin, kthejnë kohën, thënë, shikuj djali, nuk shkoj dot ke
nuk dalë dot nga këtë qyteti se gjithë më bëjnë me gishtë, ja këtë djali si dole të deli me, se gjithë më njojnë të kjo venë dhe normal nuk më kanë njohë për këshu. Kjesht më kanë pa, po jo për qa ka deli me për mua, dhe normal më ka po me, atë të me dalë, më nejtë më shumë shpi, shkoj të puna edhe du sa më pa i kam po dhe gjamat e më të zezë se i kam pas, për mos më pa njëzit, se më thonë një këtë djallit. Edhe nuk kam as i pajsi, nuk kam po as i gjo. Me gjithë ato mendoj që pjesa më delikate është familja. Familja si reagoj? Për normal, si qdo nën dhe baba, të shrojnë të birin në kërkim ose që flitet për drogë dhe flitet që do të arrestojnë edhe këto gjona që janë folë, nuk, normal si nuk ju vjen mirë, mërziten, janë mërzit, nuk, usë s'kam desh asë jërë si nuk kam desh ti mërzis edhe ti bëjt që ndihën keq, po një ashtë ndodhe. Di që njëkohësisht je angazhuar edhe me muzikë, dëshiron të bësh pjesë e botës artit, cilat janë planet e tua? Po, kam nxjerr ca këngë në YouTube. Kisha edhe një së fundi e kam akoma në studio që quhet Beat Like Wow. Se kam publiku akoma nga që gjithë kjo që ndodhi edhe më tesh ju bona hajt gjitha këngëve në muzikë që i kisha në YouTube, sepse thjesht nuk ishte e përshtatshme nga çdo gjë që ndodhi edhe thjesht i hoqja. Por i kam bë ca këngë, kam edhe shumë projekte tjera që nuk i kam nxjerr fare. Unë thjesht nuk e du muzikën për ndaj fitim ose ndaj gjë se kam dashur asnjëherë ashtu. Thjesht e kam pasion edhe thjesht du tregoj që mund ta bëj edhe unë. Gjithashtu, se me sa po kuptoj, këto emrat, pseudonimet për ty nuk pas kanë në fund. Njihesh edhe si Memzo, si Dreads, çfarë kuptimi kanë këto? Memz është pseudonimi që kanë bu shokët për sa i përket emrit të muzikës, kurse Dreads nuk është një emër kriminal, është thjesht një studio muzikore që unë dhe shokët e mi e kena hapë shumë vite më përpara edhe kena një studio në Londër që quhet Dreads Records edhe është thjesht muzikë e kena rregullu, e kena bërë tamam do të thënë tamam studio të mirë që normal si na intereson neve edhe shpresojmë bëjmë muzikë. Ajo është të dhe arsyja që ne i kena hapë gjitha këto faqet. Selamet, duhet falenderoj shumë për intervistën, duhet falenderoj që intervistën tënde të parë mbi këtë temë vendoset me apësh ekskluzivisht mua dhe u shfaqe në Glamour Zone, të uroj që gjithë shka të teci si çdo ti dhe të jetë sqaruar version yt sa do pak. Faleminderit dhe juve për intervistën që më bod, të mirë pafshin, kalofshi mirë. Ture shumë suksesa.